Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Forconi imunitetin dhe largon stresin, mësoni si të përgatisni qajnë me vlera fantastike për organizmin. Kamomili është një nga bimët mjekësore më të shëndechme për organizmin. Qaj i bërë për ti është një kurë shumë e mirë për shqetësimet fizike, por edhe emocionale. Kjo qaj fantastik bimor dimon kundër pa gjumësis, sistemin imunitar dhe largon stresin. Si pas të dhënave, qaj ka momili që të son nervat, eliminon gazrat e stomakut, lehtëson tretjen dhe shumë të tepër. Ky lëngë plot vlera mund të shijohet veçmas, por edhe duke u kombinuar me përbërës të tjerë të rëndësishëm, si qërë gjengje fili. Në këtë recetë do të mëstoni se si të përfitoni vlerat e kamomilit, në një qaj të kombinuar me lëngun e gjengje filit. Qaj kamomili me gjengje fil, përbërësit janë, një lukë qaj me lule kamomili, një gote gjusëmë me ujë, Gjusëm lugë e qaj me kanel pluhur një majluge me gjengjefil pluhur, ose një copë vogël gjengjefili të freskët të grirë hol, një lukë qaj me mjaltë, përgatitja, zdje një ujnë dhe fusë një kamomilin, baj një për 4 dhe në 10 minuta, më pas shtoni kanelën dhe gjengjefilin, pas i të zdje për pak minuta kulloni dhe shtoni mjaltin, kur konsumohet gjatë darkës, Ky çaj ka aftësinë të ndihmoj trupin dhe organizmin të çlodhet dhe të bëhet gati për një gjumë të rehatshëm dhe të qetë. Vlerat e çajit të kamomilit e sill gjumin sa hapë mbështyt. Çaji i kamomilit dhe vajrat që kanë si përbërës këtë bimë përdoren gjërsisht për vetit e tyre që të suese. Studimet kanë provuar se përbërja kimike e kamomilit ka veti që të suese për një frimari më të qetë gjatë ftohjes, nuk mund të themi se kamomili është një kur për ftohjet, por a i mund të qetësojnë djeshëm që e shkaktuara nga simptomat. Studimet të regojnë se thitja avullit që përmban ekstrakte kamomili zbut problemet e shkaktuara nga simptomat. Studimet të regojnë se thitja avullit që përmban ekstrakte kamomili zbut problemet dhe shqetësimet të shkaktuara nga simptomat. Studimet rëgojnë se thitja avullit që përmban ekstrakt kamomili, zbut problemet të shkaktuara nga simptomat. Studimet rëgojnë se thitja avullit që përmban ekstrakt të kamomili, zbut problemet të shkaktuara nga infekcioni i rrugëve të si të frimarjes. Kamomili përmban element anti-inflammator të cilët, mund të shpigojnë këtë efekt pozitiv. Konsumoni kamomil për të ullur nivelin e stresit. Kamomili përmbana pigenin, një përbërës që ka efekte të luftoj anktin. Një studim zbuloj se pacientët që përjetoni shpesher ankt të reguan përmjërsime nga marja ekstrakteve të kamomilit në përmjet kapsuleve. Kamomili ndër të tjera përdoret edhe për kurimin e dhimbjeve të stomakut, të barkut, si dhe vaj për të kuruar plagët dhe ekzemat. Kamomili si ta përdoni për sëmundit e stomakut, imunitetin dhe lëkurën. Qaj, si domosa i kamomilit, është pjesë e momenteve ideale të qëtësish shpirëtërore dhe fizike. Ndryshen nga qaj i shilë ose a izi, Kamomili vjen nga një lule e bukur, e cila ka aftësin që të sues edhe në zitës të gjumit. Lule përmban flavonoid, që janë pjesërisht për gjegjës për në e gjumit. Qaj bimor me aron fruta shtë njashme me mollën, është i shishëm dhe ka vlera terapeutike. Lulja e thate e kamomilit lufton inflamacionin, mykun, ulqërën dhe përmban shumë antioksidant kondër dhimbjeve të stomakut. Qaj i kamomilit është një kur ideale kondër dhimbjeve të stomakut sepse përmbanë substanca që lufton inflamacionin. Pjeni e qaj në mëngjes dhe në dark kondër dhimbjeve. Dzit gjumin Pjeni një filgjan me qaj ka më 30 minuta për para se të shkoni në shtrat. Qaj ka efekt që të suës dhe largon shqetësime që të lënë pa gjumë. Migrena sa po të ndiri të rokitën e migrenës, pini një gotë me qaj kamomili. më mili. Êshtë rëndësishme që ta pini qajnë kur dimbja sa po ka njësur dhe jo kur ajo është në kulmin e vetë. Zorët Qaj në groti ka më rekomandohet kundër dimbjeve dhe simptomave të sindromës së zorës i rituar. A i funksionon edhe kundër gazrave dhe fryrjeve. Për një imunitet të fortë, Nëse prekin një regullisht nga gripja po eftohra, a të pini një ose dy filgjan me qaj kamomili në ditë. Ky qaj shkateron djeshën bakterit e kërqia në organizëm. Kundër të digurave Egjiptianët e grekët e lashtë e përdonin kamomilin edhe për të shëruar plagë dhe të digurat në lukur. Përdore një qaj në kompresa dhe vendosin një ato në zonat e lënduara të, të lukurës kundër rathëve të zinë. Përdori një qajnë kundër rathëve të zinë. Qaj largon inflamacionin e lukur, e freskon dhe i e pasaj më shumë gjallëri. Përdori një bustina organike ose kompresa për të që të suar sëtë. Zbardja e lukurës Kamomili e ushqen dhe e zbardë lukurën. Zini dy bustina organike në një qajnik dhe që ndroni si për avuj të lëshuar duke mbuluar kokën me peshqyr. Kjo do ju që të soj dhe do zbard lëkurën. Parë ndalon në aknet, kamomili është plot me antioksidant që luftojnë radicalit e lira. Ridimisht a i rekomandohet kundër akneve, për hapin e poreve dhe largimin e baktereve. Kunderëntjeve Pini disa filxhan me çaj për të qetësuar muskujt ose bëni kompresa me çaj për të qetësuar dhe zbutur ëndjet në gjymtyr. Ul sheqerin në gjak. Kërkimet shkencore konfirmojnë se pirja një ose dy filxhanëve me çaj kamomili është një mënyrë efikase për të ulur nivelin e sheqerit në gjak, për mirësuar shikimin, nervet dhe funksionin e veshkave. Iritimet e lëkurës, të djegurat nga djeli, njollat, ekzema dhe pizkimet e insekteve, mund të zbutën dhe të kurohen me qaj kamomili. Kontraktimet muskulare Qaj kamomili që të son muskus e përpërmban glicin, kjo supsan që të son nerva dhe është e dobishme edhe kundër angti dhe stresit. Përdërimet të tjera të qaj të kamomilit Me qajnë e kamomilit ju mund të bë një bajnë, ta përdoni për gargare, kundër inflamacionit në gojë dhe fyt, por edhe ta përdoni në avull. Forcon imunitetin, lufton diabetin dhe mbron në stomakun. Një uni me qajnë që di bërës. Sekretje kësaj kure që ndronë të kuthula organike. Këto të fundit janë të do për stomakun dhe sistemi në përgjithsi. Kombinime u thullës me gjengje filin, kanelën dhe specin e kuq djegës, e furnizon në organismin me antioksidant të shkërqyër. Për bërësit janë një got me uj, 250 ml, një lukë gjellë u thullë molle, një lukë gjellë me lëngë të freskët këtë limoni, një maj lukë e qaj me kanel, një maj lukë e qaj me gjengje të grirë, pak spec të kuq djegës. Përgatitja të gjithë përbërsi duhen përzirë në një kavanoz ose gotë. Përzirë një mirë dhe lëngun pini 20 minuta për para darkës ose drekës. Para se të provoni këtë kura naturale, ne ju sugjërojmë të këshiloni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo ditë, kliko subscribe, joftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, faleminderit që e pat videon tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj faleminderit.